dalin pamjet, brënda shtëpis moderne të Arbana Osmanit. Moderatorja Gjemi Sheu dhe Arbana Osmani kanë treguar gjithmonë që kanë një marrëdhënie shumë të veçantë me njëra tjetrën. Dy vajzat e njohura të ekranit kalojnë shumë kohë me njëra tjetrën dhe nuk ngurojnë që çdo moment të përditshmërisë së tyre ta ndajnë me fansat në Instagram. Së fundmi, Gjemi ka qëndruar në shtëpinë e Arbanës dhe nuk ka nguruar që të publikojë një foto nga apartamenti i saj. Moderatorja shihet e ulur në balkonin e Arbanës, teksa bie në sy arredimi i tij modern. Mirëmëngjesi tek shtëpia e panës, ka shkruar Gjemi teksa shihet e ulur në një kulltuk të bardhë, ndërkohë që shikon pamjet e natyrës.